Miqtë e The Movies, ja kur i dëgjohemi sërish në këtë të premte 15 korrik në At The Movies. Jeni si zakonisht me mua Edin, kolegen time Artën, përshëndetje kolege. Përshëndetje. Je bërë shumë e mirë si sot. Je bërë shumë e mirë. Nuk e di ku më gjen të mirën ti në gjithë këtë vapë. Thash tani si jam me një kompliment këtë javë, se gjithmonë e kam nisur jo me kompliment, apo jemi marrë me motin me gjëra të tjera në fakt ku diellin e kemi këtu brenda në studio. E vërtet në fakt edhe ne nuk ndjejmë fare lodhje në çdo të premte që e bëjmë të program, sepse sigurisht e bëjmë me shumë dashuri, aq më tepër që flasim për filmat, ato të cilët i duam të gjithë. Në një moment apo në një tjetër të gjithë kemi nevojë që të shohim një film. Jo vetëm kaq, po filmat sjellin edhe evente. Ka raste në të cilat ka një përvjetor jubile, siç për shembull ka qenë 70 vjetori i Kinostudios Shqipëria. E di e besoj që ky muaj, pra muaj korrik, është muaj i kinematografisë. Jeni sikur të mos e dija në fakt, po pak ditë më parë unë teksa po kaloja në bulevardin Dëshmorët e Kombit, pash disa nga posterat edhe i kam shijuar shumë, të vendosura sikurse po, edhe ti nga nismëtarë. Edhe ti më lajmërove pikërisht për ato postera dhe një aktivitet që është mbajtur edhe ditën e djeshme në bulevardin Dëshmorët e Kombit, pikërisht për këtë 70 vjetorin e Kinostudios Shqipëria e Re, që na ka sjell aq filma të bukur që unë mendoj besoj edhe ti që janë të papërsëritshëm. Janë bërë hit, vërtet, po ju vetëm kaq, ka pasur edhe të tjera evente apo jo? Korça Short Film Festival po mbahet në Korçë, në qytetin e bukur, ku në fakt mezi po pres të shkoj, sepse ky event zgjat deri më 17 korrik, pra do të jetë edhe dy ditët e ardhshme. Okej. Okay. Dhe do të marrin pjesë pafund, janë rreth 72 filma me metrazh të shkurtër nga 28 vende. 52 prej tyre do të konkurrojnë në garën kombëtare, ndërkombëtare dhe studentore, por do të ndalemi. Mos ai thuaj të gjitha. Po, do të ndalemi më shumë tek Korça Short Film Festival, sepse në pjesën e dytë të programit do të kemi edhe një bisedë telefonike me drejtorin e këtij festivali, Gledis Bica, që e kemi pasur edhe në studio para pak kohësh. Po fillojnë edhe na bëhen miq të ftuarit tan duke ardhur po, herë pas here në këtë shtëpizën e The Movies. Sigurisht mos harrojmë edhe premiera të reja të Cineplexx. Vetëm pas pak ju ja prezantojmë kush janë ato. Arta e disi titullohet premiera e parë në Cineplexx për këtë javë. Ka një titull shumë të bukur, edhe unë do të pyes pak si e koncepton. Lepur pula dhe brejtësi i errësirës. Brejtësi i errësirës dhe ujku i errësirës nuk kanë të një ndryshim të madh. Po lepur pula, pse mendojnë që i kanë të dyja? Shumë kreativ këto titujt edhe këto filmat gjenerit animuar. Kam përshtypjen që bëhet fjalë për ndonjë hero filmash. Është një hero, është një hero i lindur gjysmë lepur. I lindur gjysmë pulë, gjysmë lepur dhe i jetur për t'u përshtatur e për t'u ndier i dashur pavarësisht dallimeve të tij. Ai është i fiksuar pas aventurave dhe edhe pse është pak i ngathët, duhet thënë, sepse ky kombinim i lepur pul, kam përshtypjen që lepuri është i shpejt, pula i ka dhënë pak atë ngathësinë dhe atë çoroditjen e saj që shkon sa mbreshk fare, që të ishte. Është një film i animuar i vitit 2022, prodhim belg dhe francez. Mund ta gjeni edhe në Netflix, në fakt, sepse është një premier e cila ka pak kohë që është faqur, por sigurisht të shijon shumë më shumë në ekranin e madh të kinemas. Dhe është një zgjedhje e duhur për të dërguar fëmijët tuaj për të qeshur pafund, sepse ne pam trailerin edhe me të vërtetë ishte fantastik. Ndjekim ndërkohë edhe pak çaste tani për të marrë pak atmosferë. First up, chicken hair. All of us are born with things that make us different. The only choice we have is recognize that our differences are what make us special. I'm gonna keep this if that's okay. Okay. Do të mbetemi me sa duket sërish tek prodhimet ande nga Franca, tek prodhimet e filmave. Po mos qen ka kjo java kulturore franceze në Cineplexx. Sepse dita e djeshme, 14 korriku, njihet edhe si dita kombëtare franceze apo ndryshe dita e Bastijës, okay. Bastille Day. Flasim kështu për premierën e dytë të ardhur në Cineplexx, edhe ky siç e kuptuat, një produksion francez dhe mban titullin Arthur Malédiction. Patjetër Arthur Malédiction. Arthur Malédiction, edhe ku
kuptohet që flasim për ndonjë mallkim edhe për një film horror. Bën fjalë për Alex, një djalë të ri 18 vjeçar, ka qenë prej vitesh le të themi një fan si zjarrit të sagës së filmave fantasy Arthur and the Minimoys, pikërisht atëherë kur grupi i miqve të tij i ofrojnë atij të shkojnë në një shtëpi të braktisur ku ishte gjëruar filmi dhe ata nuk janë të vetëdijshëm se do të bien pre e një komploti vdekje prurjes. Janë gjithmonë të aventurat mes miq që nisin me të qeshura, nisin me shumë le të themi humor edhe pastaj papritur në një moment kthehen në momente frike, paniku edhe horror. Ky film është i bazuar në fakt edhe në disa tregime të Luke Besson, i cili është mjeshtër, po themi, i këtyre filmave pak mister, thriller dhe horror, kështu që padyshim që ka edhe një dorë të një njeriu të madh si Luke. Dhe horrori është një zgjidhje e mirë kurdo herë, edhe pse ne ndonjëherë kemi frikë ta shikojmë. Unë po lexoja emrat e aktorëve, në fakt emra jo shumë të njohur, por ndër të tjerë më bën përshtypje emri i një prej aktorëve, Michael Hamban, mbi emrin Halimi. Po, pra se ke 3 orë që kërkon për Halimin dhe nuk gjejmë dot asnjë gjë. Tani Halimi mos është thjesht ndonjë figurant. Se bëjmë shaka. Jo, okay, ndjekim pak trailerin. Do të interesohemi më tepër për ta gjetur, do ta gjejmë. Ta marrim telefon dhe të themi I will find you and I will interview. Sepse ne jemi at the movies. Mirë, shkojmë pak tek traileri tani. Mirë, këto kanë qenë dy premierat e sapo ardhura në Cineplexx, ndërkohë për çdo film tjetër që do doni të shikoni, vizitoni faqen zyrtare cineplexx.al apo aplikacionin të cilin ne besojmë tashmë që e keni në telefonat tuaj smart ashtu sikur se edhe ne. Të kryen punë vetëm në pak sekonda, me thënë të drejtën, merr biletën edhe shkon direkte në sallat e Cineplexx, rehatohesh në çfarëdo lloj karrige që të dëshironi. Unë pak ditë më parë pash edhe filmin Elvis. Okay. Më bëri, më emocionoi shumë, ishte të drejtën, ishte shumë i bukur. I jep të gjithë ato udhimin e tij, le të themi drejt karrierës, edhe drejt suksesit, majës së suksesit, por gjithashtu edhe marrëdhënien e tij me menaxherin. Po, kemi folur edhe këtu në fakt pikërisht për këtë film të ri. Ndërkohë Cineplexx është më shumë se një kinema, tashmë se aty bëhen shumë evente për premierat e filmave ku të gjithë kënaqen, ju ndonjëherë fitoni dhe dhurata, e ka shumë gjëra të tjera, kështu që ndonjëherë bëhen edhe propozime martesash. Çfarë nuk bëhet? Çfarë nuk bëhet aty? Unë do të jem atje për lepur pulën. Mirë, unë do jem për Minions, kishim premtuar që do të shkonim ne të gjithë së bashku për ta parë, por premtimin mbetet ende në fuqi. E themi shkënjë se s'kemi shkuar akoma, po ja. Si thamë, unë ka jetën e lapa martuar edhe neve në lapa shkuar në Cineplexx për Minions. Mirë, ikim tani edhe rikthehemi pas pak sepse do të flasim për Korça Short Film Festival.